Production. Është Dada, asti okay. asaj. Ishte për Dada, po. Gzht, dhe i ra. Gzht, me atë që bëri sonte. Në rregull? E kemi të keqen vend tjetër, më dëgjo mu. Kaq mjafton. Ajo goca aty brenda që ka vujt dhe e ka qenë atë lloj situatesh, jo drek, jo dark, jo surprizë, jo gjë, ka dalë super lart, Patjetër. super i lumtur. për atë Patjetër, mo. gocën, se më vin Pa tjetër, mo. Me ato jemi, Kaq. me çfarë? Ne me ato jemi, pse nuk jemi. Më kam ditur pak historinë, po edhe duke e parë, dhe ajo i takon të jetë aq lart sa është. Po unë e njoh atë më nga jashtë, po çfarë? Okej? O nuk e njoh nga jashtë atë. Nga gocën. funda, po çfarë? Ti e njeh, A mori motra vetë mua atje, mo? Kristi. Po, a më mori motra vetë mua atje, mo? Jo, ma është Krist tjetër. Lujt, ajo për që Dhe nuk është Krist, dhe nuk është një vërtet. Fare, ajo i Nuk del është vërtet. bluff aty, sa te kam lujt unë, duke bërë sikur është isha unë ai Kristi që ai Kristi. flitet, Po. por ti tregu që ja kush është ai. Jo, është Ja, Krist kush është tjetër, ai? po nuk ka ndodh. Ja kush është ai që pretendon këto gjërat me mua, që unë i kam bë kastile, bashkë me atë gocën. Dhe ja kush është ai për të kapur çdo lloj situate për ta shfrytëzuar. Ajo goca është shumë lart, po shumë, shumë lart, sidomos sonte. Okej? Dhe mu më interesonte pasi pash atë situatë që atë goca të merrte atë që meriton, dhe ajo meriton të jetë shumë po shumë lart. Për këtë s'them dot. Kaq, unë nuk e njoh nga jashtë, njoh shumë pak sa kam dëgjuar, Dëgjoj. dhe kaq më mjafton. Dëgjoj tani. A e Dhe pe, ajo mori atë që meriton. a e pe Prime mbrëm? A ishte motra vetë aty? Se më pash historinë, Po nga historia erdhi dhe ajo aty. po. pash dhe gjën tjetër. Apo tash. Por unë e ndjeja detyrë të bëja këtë gjën sonte. Të shkoja atje, ta doja me aq shumë atë gjën që e bën. Dhe e di kush ishte më e bukur. Ti e bëre ti, e diskutove aty me këto. Mbylla sot. E goca për biletën. Mua.